Ka shumë e shumë vjet, në një vënd, afër në det, ish një vajzë që mund të një ta njihni tani, nën emrin Anabel Li. Dhe kjo vajzë më donte, edhe tjatër s'kërkonte. Veç ta deshnja, si kunder më desh. Isha i vogël, dhe ishe vogël në vjet, në atë vënd, afër në det. Po duheshin më tepër se me dashuri, unë dhe im Anabel Li. Me një dashuri që dhe ëngjët lartë në lavdi, që të dyve na kishin zili. Andaj, tani e shumë vjet te ky vënd, afër në det, fryri veriu nga ret, e mangriu të bukurën Anabel Li. Edhe motrat e saj e ngjëllesha, ma rëmbyen, ma mbyllën në varë se e desha. Dhe kështu, më la shëndet nga ky vënd, afër në det. Ëngjët që s'kishin sa ne dashuri, që të dyjve në mbanin mëri. Po prandaj, si që dini vërtet, te ky vënd, afër në det, fryri veriu një natë e ma ngriu, e ma vrau, tim Anabel Li. Dashuria që kishim, ish më e fort se çdo dashuri, se ka patur as plak e as i ri, as i marr, as i urt njeri, dhe as ëngjit e qiellit në erë, as demonët për poshë në skëter. Shpirtin tim s'mund ta shqitnin nga shpirti i së bukurës Anabel Li. Se tek hëna që ndrit, syri im ëndërrit për të bukurën Anabel Li. Dhe çdo yll që shkëlqen, sytë ëmbël rrëfen të së bukurës Anabel Li. Natë e ditë e shoh, edhe zemrën ma ngro, shoqe dashura ime, e mjera jetime, për mi varin ku deti buqet, i ri pran mbi varin në det. Donald Cehu, më lejo të të jap një kompliment për këtë poezi ka shtë bukur, Anabel Li, që në zjodhe, pikërish nga autori Edgar Allan Poe. Në fakt, një ndër poetët më të mdhenjë Amerikan, por që gjithmonë e ka patur, le themi, dhimbjen, apo edhe trishtimin pjesë të krimtarisë të ti, ashtu si kurse ka patur edhe dashurin, dashurin deri në vuajtë, ashtu si kurse ne e dëgjuam në këtë poezi. Pak sa i erët, por... Edhe në këtë poezi, dhe më thënë, bën atë kushtuar dashurisë edhe vdekjes. Pra i ka të dy podet, i trajton të dyja podet gati çdo herë. Mirë Donald, unë të uroj mirë se ardhje në programin Art Kant, është hera e parë që të mirëpres në këtë studio. Mirë se erdhët të dashur miqë dhe ju, ne së bashku jemi në episodin numër 59 dhe nisëm kështu me Anabel Li, me këtë vajzë të bukur, me këtë dashuri deri në dhimbje që Donald Cehu na i solli të interpretuar në mënyrë kaq mjeshtërore, me përkthimin po mjeshtëror të fanolit, duhet thënë. Si po të ecin projektet? E fundit shfaqje që kam parë nga ti ka qenë Teatrin Kombëtar nga regjisori Spiro Duni. Po, atëherë unë të falenderoj për ftesën, është një kënaqësi të jem këtu sepse e konsideroj këtë emision si ndër të paktit që është falenderojmë në tregun ton, le të themi që trajton diçka të pazakontë për ne dhe të uroj shumë suksese. Faleminderit shumë Donald. Projektet e mia vazhdojnë, le të themi që kam pasur një ngarkesë të madhe duke filluar që nga korriku i vitit kaluar, më dhe nga qenë një periudhë gjatë që unë jam në aktivitet, si që te edhe ti, tek shfaqja më e fundit që isha tek shfaqja e Spiro Dunit e vërteta, kaloi me një sukses, le të themi, shumë të madhë, rreth 18 shfaqje ishim me publikun gati plot, dhe nuk kam daluar, të them të drejtën, sepse dhe mbrëm ne sa po nxorëm një premier të re, po një produksion i Teatrit Kombëtar në bashkëpunim me Teatrin Kombëtar Eksperimental, pra ishte një bashkëpunim i të dy teatrove, me regjisor Besmir Bitrakun dhe një vepër për vjetori i ditëlindjes,
i bazuar në filmin Festen, është një film danes, besoj shumë njerëz mund ta kenë parë, dhe i dramatizuar nga një autor britanik, David Eldridge, që e soli si pjesë teatrale, dhe besoj që premiera mbrëm shkoj shumë mirë dhe për gjatë gjithë qershorit do tjetë në skenën e teatrit kombëtar. Do t'ju ndjekim dhe pa tjetër do e pasqyrojmë edhe për të gjithë teleshikuesit këtë shfaqe, gjithmonë edhe pjesëmarrja jote dhe protagonizmi jutë është në fakt për të shënuar. Je një ndër aktorët e mi të preferuar, kështu që të uroj shumë suksese. Dua të bëj një pyetje për Artin Pamor, marrëdhënia jote, preferencat e tua, autorët mbase. Shikoj, gjatë kam përshtypjen gjatë periudhës akademisë na ka lidhur shumë pjesa e Artit Pamor, sepse çdo regjisor, sepse unë kam mbaruar shkollën për regjisor teatri, duhet të atashohet më së miri, kam përshtypjen, me veprat e huaja, si edhe ato shqiptare. Por të them të drejtë, nuk kam një autor, le të themi, të veçantë, por mendoj që autorët shqiptar janë ata autorë që duhen mbështetur më së shumti, mendoj unë, në mendimin tim amator, le të themi, sepse patjetër. Por mendoj që autorët shqiptar duhet të mbështeten më shumë dhe ju uroj shumë suksese për këtë gjë të cilën e pasqyroni gati çdo javë këtu, dhe ju uroj shumë suksese. Faleminderit Donald. Në fakt nga biseda më e fundit jam më larg se dje me një artist, me një mik po ashtu timin dhe të programit Artkant, tha që në studiot e artistëve janë dy fishuar, mbas edhe tre fishuar çmimet e veprave të artit. Dhe ku ka më mirë se sa ne të ndjejmë këtë lloj rëndësie, le të themi që një kënd televiziv, një studio televizive, një ekran si Top Channel bën për të mbështetur në fakt të gjithë artistët pamor, të cilët për hir të vërtetës unë kam thënë dhe herë tjetër në program, janë të shumtë, janë të talentuar, por ju mungon pikërisht le të themi mbështetja nga pas dhe promovimi, ashtu sikurse në gjithë vendet e botës artistët i mbajnë, i peshojnë artistët e artit pamor dhe i vlerësojnë. Kam përshtypjen që është një nga profesionet sa të bukura, aq edhe të vështira për t'u përshfaqur. Është një ndër bizneset po ashtu më të vështira. Artet e tjera, le të themi, e gjejnë veten si në ekran, si në teatr, si në muzikë, arrin ta gjejnë veten më shumë, ndërsa piktori është ai që punon vetëm, është një art i vetmuar, siç e the ti, dhe është e vështirë për të pasqyruar, dhe emisioni juaj e bën më së miri. Të falenderoj Donald.